Я не шептал! Нет! Когда дышишь, ай, ну-ка фрикуй! Ай, делер! Нет, ты так им! Шеноти! Прокурия! Полиция! Уштрия! Да шегуй! Эмина не цар! Nu vor neselis. U bën 300. Se ka marrë mandatin për të bërë gjithë shka. Sot jemi... Tanin parlament. E mbyllim. Sot. Fitimtar. Këtë takim historik. Të betur për të mos u ndamë gjerë ditën e fitores. Të betur se do përdorim çdo mjet të mos bindjes civile ndaj këtij regjimi. Të betur çdo mjet të mos bindjes civile dhe njëherë. Nuk kamë. Nuk ka më. Nuk ka forë që në ndalë më. Ne jemi dhe do mbetemi luftëtar të lirish. Gjerë ditën e fitores plot e largimit përmbysjes të këti regjimi që po shfaros shqiptartë. Dhe përse ne bëjmë të kërkim? Është komunizmi!